Në jetë mund edhe të ikim rrezikut e të jetojmë. Mund të vendosim të përballemi e të luftojmë me të, ashtu siç bëri Luani, Afrim Bunjohu dhe kolegët e tij, e të bijem heroikisht. Mirë po, nëse në ditën kur jemi të e dhon frymën e fundit shtrat, na u kish dhon mundësia secilit prej nesh që edhe një herë të vetme, me pas vetëm një rast, me e kthy kohën prapa e me u përball me çfarë të rreziku që i ka nosur lirisë e shtetit ton. A e kishim menduar dy herë një gjë të tillë? I gjithë kombi ju përullet dhe ju merë lakmi juve familja Bunjohu që na e dhatë një martir të Republikës, ndroj me qenë si ju dhe me qenë pjesë e familjës suaj. Heroi Afrim Bunjohu vetë se po frymëzon të gjitha shqipet kudo në përbot tashmë. Ai jeton ende, sepse ai që vdes për adhe, ai nuk ka vdekur por ka le. Lavdi të gjithë dëshmorve që e dhanë më të shtrejtën e tyre që ne ta gëzojmë tokën tonë sot.